Ministria e Financave nuk jep të dhëna nëse deri në këto momente ndonjëra nga ministrit apo institucionet tjera shtetërore ka dërzuar deri tek ta raportin se sa para kanë në dispozicion për fushatën e referendumit. Nga Dikasteri i Financave thonë se do të presin që këta të dhëna të komunikohen nga qeveria, derisa nga qeveria thonë se parat të cilat ministri do t'i ndajnë për fushat nuk do t'jen mjetet të dedikuara për projektet e parapara. Ish Ministri i Financave Gjevdet Hajredini thot se fakti që nuk dihet se sa para do të shpenzohen për fushat dhe prej ku konkretisht, lë shumë hapsir për manipulime. Prezentimi i vendimit qeveris nga anë e zëdhënësit ishte kresisht jo transparent. Kjo qështje, ashtu si u tha, ashtë mund të mshifet edhe qëllime tjera, që të mos jenë transparent. Kur është fjala për ndryshime në buxhet, ajo duhet dalë qeveria me informata shumë profesionalisht më precize. Njerë duhet del me buxhet se sa duhet kushton propaganda për referendumi, mandoj Ministria e Financave të përgatit llogari prej cilës pozicion do të merren edhe ku do të shkojnë. Ajo mund të ju sugjeroj që ministrit, ose jo vetëm ministrit, të gjithë frytëzuesit e buxhetit të kursejnë ndonjë pozicion. Njerë nuk dihet për sa para bëhet fjalë. Kërkuesi din për sa para bëhet fjalë. Qëse është për 100.000 denarë, është tjetër, qëse është për 10 milion euro, është tjetër. Si ta komentosh kur as pak nuk ka nga paraqitja e zëdhënësit elemente elementare për ta komentuar. Ekspertët parashikojnë se këta mjete që ministri do t'i ndajnë për fushatën e referendumit, me gjas do t'jen mjetet e parapara për reprezentacion, gjeqësisht mjetet e dediguara për darka, dreka e udhtime. Qeveria tashmë ka filluar me fushatën e referendumit. Gjatë ditës së djeshme, kryeministri Zaev u takua me përfaqësuesit e diasporës maqedonase në Itali, Kroaci, SBA, Sloveni, Gjermani, Luksemburg e Zvicër për t'ju kërkuar mbështetje që referendumi të jetë i suksesshëm. Nga ana tjetër, në përjete sociale, organizata të rinjt për Maqedoninë ka filluar iniciativën për grumbullimin e firmave për kundërshtimin e referendumit. Ndërkaq, nuk dihet ende nëse opozitarja VMRO-DPMN do të inicioj fushat kundër referendumit. Derisa data e referendumit po afrohet, lista e zgjedhësve nga ana e KSZ-s po azhurohet. Deri më orën 13 të pasdites së sotme, 116 persona janë shlyer nga lista zgjedhore, ndërka që inspektim publik në përzyrat e KSZ-s kanë kryer 2179 persona.